Kulkanish vjelja e mjedrës. Vjelja mjedrës ka fillu me 20 qeshur. Do të në fillim ka qenë një pjekje pak ma me vogël, e tash do të është të shtu rendimenti do të shumë i mirë i mjedrës. Sa zgjat? Po, sa... procesi i vjeljes do të kjo kultivari i pulka zgjat 3 muaj e gjysë. Vitin e kalum deri me 31 tetor do të thonë kemi bë vjelje. Këtë vetë do të ta shofmi, po prisim. Sa punëtorë të angazhuar këtu? Janë të angazhuar 7 punëtorë, do të thotë në mjetër. A punojnë mirë? Mirë, janë punëtorët janë të zgjedhshëm, po ndëgjojnë mirë, domo procesi po ecë mirë, vjelja mirë. Sa si përfaqësohen këtu? Cili vit i prodhimit është? Viti i pollkës gjysë hektari është viti i tretë, kurse pjesa tjetër domo 6 hektarë gjysë është viti i parë i prodhimit. Keni thënë ajo sa duhet për ngritjet e 1 hektari? Me mjetër, sa duhen investimet? Investimet për ngritje një hektari do janë të mëdha. Janë të mëdha për arsye se domthon fidani kushton fidani, diku domthon 7000 diçka fidane për një hektar do thotë mirën. Fidani pra është i shtret, për arsye domthon ngritën diku 7-8000 10000 domthon shkon për një hektar. Por në vitin e tretë është shkolla prodhimit pas ata sa mund të jetë? Po mund të jetë vitin e tretë diku 15000 domthon ton për hektar shkon. 15.000 kg, 15 ton. Po, 15 ton. 15 ton. Po. Dhe kjo sasi shkon në kjo sasi do të thonë në frutomani, do të thonë atje shkon për prodhimin e lëndës. Po, çmimi i voleshëm. Sa është? I mirë. Diku në prej një herë gjys do thotë e përpit, për 1.5 e përpit. Keni nisur atje me Po, kemi filluar do thotë atje me të plasu, çdo vjelje që bëhet do thonë tash në mëngjes deri ora 10 gjys, pastaj do të plasojmë. Po, e keni sigurt edhe plasmanin për vitet për sipërfaqet të mëdha që do të jenë në fazën e prodhimit. Po, edhe për ato jemi orientuar do thotë në sipërfaqet të mëdha për arsye se do të thonë siguruar në plasim. Sa është gjatësia e mjedrës? Gjatësia mjedrës diku 15 vite, 15-20 vite. A ka trajtime gjeqë, mbrojtje, preventive, ashtu që po, po, ndërmarmi do të masa mbrojtje, zakonisht do më pasit kryet rendimenti, shkojmë do të me krasitje, me eliminim, një mbrojtje, pasaj në pranverë do të të fillojmë me mbrojtje, deri në fazën e lulëzimit. Si ka rrezikon mëse shumëti? Po, mëse shumëti rrezikojnë smundjet, mëse shumëti. Smundje, ditë dëmela, masë shumëti do të që është e ndeshme. Po, trajtohet kimikisht dhe në fazën e lulëzimit, pastaj do më thonë, pra masë të lulëzon, tjetë hymë në frudënjë, pra nuk ndërmari masë. Po, a fati karencës. So, shkaku ja fati të karencës, fati që japë 3 muaj ditë do të vazhdimisht, edhe do më nuk shkoj me fungicidit dhe insekticidit. Luftohet fatësia. Po, me... po, do më kemi sistemin e ujit, për me sistemit ujit bëjmë tretin e plerave ushimin, edhe nëse ka nevojë, domethënë që shohim urgjencë diçka, do të thotë ndonjë preparat përmes sistemit të ujit. Por ndryshe, domethënë nuk shkojnë pas lulëzimit të këndit.